Eurovision Plus, mirëmbrëma të gjithëve. Mirë se vini në Eurovisionin e pasdites, në takimin e ditës së sotme që do ta nisim me një personazh shumë të njohur në Kosovë. Ai është ndër gazetarët dhe moderatorët më të dashur aty, Resul Sinani. Sot do ta kemi në Eurovisionin e pasdites, do të jetë ai në rolin e të intervistuarit për të na treguar më shumë për jetën e tij, për pasionin e madh që ka patur ndër vite si gazetar. Në fakt e ka nisur nga radio, po sot është i përqendruar i gjithë në televizion, por edhe në jetën akademike. Do na tregoj që në pjesë të parë, dhe kësa më pas, ne bisedën do të ndalim me një vajzë e cila është 15 vjeçë dhe ka lexuar mbi 300 libra. Hester Bumi do të vi sot në program, do na tregoj për këtë pasion të madh që ka për librin. Shpeshherë është bërë edhe paragjykim për të nga shoqëria e cila thotë se ajo është shumë e mbyllur në jetën mes librave, por do na tregoj ajo vetë se si e përjeton këtë zhvillim edhe të mendjes së saj, teksa gjithmonë më shumë do edhe të shkruaj, teksa i përket botës së librit. Pjesa e fundit e programit do të jetë me atë që quhet stand-up comedy bar dhe ka protagonist emra shumë të njohur të teatrit, të aktrimit në tërsi. Ne do të kemi sot Gent Azizin dhe Bes Mustafani, cili këtë herë vjen në rolin e skenaristit dhe do na tregojnë për këtë shfaqje e cila nis ditën e sotme, edhe pse më pas do të përqendrohet edhe në qytete të tjera, jo vetëm në Tiranë. Ky është programi për ditën e sotme, në fakt. Ne do ndjekim fillimisht Resul Sinanin, ka një material për të, teksa vetëm pas pak ne kemi në studio. Një figurë shumë e njohur në botën e medias. Ai është bërë i njohur për publikun që kur ishte shumë i ri, me pasionin e madh për gazetarinë e ekranin. Resul Sinani, prezantuesi dhe gazetari i mirënjohur, prej një kohe të gjatë ai është bërë një personazh shumë i dashur për publikun, sidomos për qytetarët kosovar, të cilët e kanë ndjekur çdo hap të tij në media. Ai nuk i ka munguar ekranit që prej vitit 1999. Që atëherë Resulin e kemi parë në rolin e gazetarit, redaktorit, moderatorit dhe si autor të emisioneve të ndryshme. Më pas, si profesor në Universitetin e Prishtinës e jo vetëm. Por si është Resul Sinani jashtë ekranit, jashtë kamerave të fazave të ndryshme të karrierës? Po si një baba? Resuli dhe familja e tij. Ai vjen sot në Visioni pasdites për të na rrëfyer rrugëtimin e tij deri më sot, të pathënat dhe të papriturat. Resulun, të falenderoj shumë që je në Visionin e pasdites, mirë se vjen, shumë kënaqësi. Kënaqësia është e imja, faleminderit shumë për ftesën. Si është të jesh në rolin e personit që do të merret në pyetje këtë herë, se je gjithmonë ti gazetari? E kam mësuar edhe këtë së fundmi, sepse kam shkuar në shumë intervista. Në fakt, ndihem më mirë tek ai që bën pyetjet, po ja kemi marrë dorën edhe kësaj pjese. Tashmë ja bësh shumë vite gjithsesi në ekran, pjesë e gazetarisë do thoja, jo vetëm me ekranit, po fillimet kur kanë qenë, sa vjeç ka qenë ai momenti kur ti e kuptove që do të bëhesh e gazetar, do të ishe pjesë e ekranit? E është shumë interesant. Kam qenë shumë i vogël kur unë e doja gazetarinë dhe një farë mënyre e di që e kam marrë vendimin që të bëhem gazetar. Në fakt, unë e kisha marrë vendimin të bëhem gazetar kur s'kishte media fare në Kosovë. Sepse në vitet 90-a, në Kosovë nuk kishte media. Por këtë vendim unë e kam pas marrë atëherë i ndikuar nga televizioni shqiptar. Vendi ku unë jam lindë dhe jam rritë deri në moshën 19 vjeçare, deri sa kam shku në studime, është në kufi me Shqipërinë, të pjesa e Kuksit, dhe gjithmonë e kemi pas televizionin shqiptar në shtëpinë tonë. Unë e mbajnë mende dhe kur e shikonim televizionin shqiptar tinza, themi ne, sepse nuk ishte lejuar. Po pas taj, ka qenë lejuar dhe e di që një periud në Kosovë ka qenë fenomen me shumë satelit. Pra ne merrnim gjitha programet e botës, sepse nuk kishim televizionin në Kosovë apo media në Kosovë, dhe atëherë unë e kisha marrë vendimin që të bëhem gazetar. Këtë ëndër doja të realizoja këtu, në Tiranë, sepse nuk e imaginonim ne që do të bëhej aq shpejt. Do të vitet dita që Kosova do të ishte e lirë. Do të bëhej aq shpejt ajo që ne dëshironim, liria, dhe do të bëheshin mediat. Biles unë kam provuar, kam dashur të vi, kam ardhë në Tiranë për të regjistruar në gazetari. 97-a ishte
vit... Ka qënë gjuletërsi atërë si shkollë që ndoshta mund të ajepte mundësin për gazetarin apo ishte dega? Po jo, këtu ka qenë gazetaria në Tiranë, tek ne nuk ka qenë. Dhe pas taj kur nuk u registrova këtu, vazhdova gjuletërsi në Universitetin e Prishtinës, por vetëm lufta e përshpejtoj dhe në fakt për mua rezultoj në realizimin e një andre. E kam thënë, më 15 qershor kam filluar të 99-tës në gazetari. Vetëm 3 ditë pas i hynë forcat e këforit. Ka qënë, e konsideron si moment me fatë? Ka qënë moment i mirë për ty? Ka qënë aty ku duhej për të dhënë më të mirën tënde në televizion? Në fillim kam filluar në radio në Prizren. Televizionet akoma nuk ekzistonin, do me thënë, në Kosovë. Më vonë është hapur televizioni i Kosovës, pastaj dy televizione tjera, po unë kam filluar në një radio lokale në Prizren. Dhe në Prizren, më 12 qershor, unë kam hyri veshur me tesha të ushtrisë lirimtare të Kosovës, si ushtar, por kam vendosur të mos vazhdoj pjesën E ushtris, dhe puna e parë që bëra është ta realizoj andrën. Shpesher, kur ishin të vegjur, në flasë dhe nga eksperienca ime, dhe thonim duam të bëhemi gazetar, shpesher e lidhni me ekranin drejt për drejt atë që ishte gazetaria dhe jo me domosdo me terrenin apo me aspektet të tjera të gazetarisë. Për ty ka qenë kështu apo synoje ekranin edhe ti? Unë e kam synuar radion. Ëndra ishte radio. Shiko, ekrani për gjeneratën tënde, po, është shumë i dëshiruar. Po, në atë ko, ishte, nuk them që nuk ishte, ama unë nuk e imaginoja që atë shpejt do të vinte puna për ekran. Ëndrën e kisha tek radio. Doja të bësha gazetari radios. Dhe që në vitin e parë, si që duket unë, unë ngopa me atë dashuri e konsumova për të kaluar pastaj tek televizion. Edhe në televizion, kur kam dalë, ka qenë shumë rastësi, nuk ka qenë diçka që e doja ose insistoja. Biles e kisha lënë gazetarin një periud dhe oferta e një mikes time, shoqes time, kolegës time, bëri që unë të filloja në televizion për lajme, diçka që nuk e doja. Pra ishte diçka që erdhi, po pastaj, di çfarë është, televizioni është një dashuri shumë e madhe, kështu që u dashurova shumë. Edhe ishte e pandashme. A ke menduar në njerë që mund të kishe një profesion tjetër, dashme edhe profesor, sepse ke marrë edhe titullin doktor, po një profesioni cili nuk lidhej me gazetarin, me artin e fjales? Ëndra ime, mendoj se e kisha edhe talentin, edhe dëshira ime ishte futboli, po qitë qka bëhen logarit për vendin dhe kohën. Dhe në atë kohë ishte e pamundshme kur nuk kishe klube si që janë tani, nuk kishe përsi si që janë tani, luanim ne në për fusha. Pra nuk kishte jetë të cilën e kemi tani dhe mundësi që e kemi tani. E mendoj se si futbolist kisha pas të ardhme. Jo vetëm si futbolist, po pas ta edhe për të vazhduar si trajner, dhe gjithë jetën t'ja kushtoja sportit futbolit. Pastaj, më kanë zitur familia të afërmit, studioja mjekësin, po nuk e kam dashur, se dipse nuk e doja mjekësin, më shumë më pëlqenin këto shkencat humane, ama gazetaria është ajo që unë kam dashur, jo vetëm gazetaria e terenit, për në përgjithsi media. Media. Nuk e penduar, sigurisht, për zgjedhjen tënde, çdo gjë shpeshherë është e shkruar, dhe ti besoj që tani e ke momentin që po e shijon çdo gjë që ke bërë punën. Është mirë që ta gjesh vetën herët në profesion, dhe kur e gjen vetën herët në profesion, pastaj të duhet shumë punë, shumë përkushtim, shumë angazhim dhe konsistencë. Sigurisht ka momente dëshprimi, momente lodhje, momente mërzije, mirë po në fund ti dhe profesioni bësh një dhe nuk e ku e qanë. Nuk e shë vetën jashtë asaj. Nëse të kthej pas në kohë dhe të flasim pak për fëmijërinë, si e kujtonë atë? E shënë një djalë i urtë, lozonjarë, qapkën, si e kujtonë vetën fëmi? Kujtë di, ndoshta i urtë, ndoshta këto tipare që i kam tani që i shfaqin në ekran, i kam brumosura që nga jo kohë, e di që tani nëse ju flasim fëmijëve dhe sotën për atë kohë, ju duket shumë e largët. Ju duket si po flasim diçka që nuk ka ekzistu kur, po e vërteta është ajo. Varfëri ka qenë, jetë fshati, fëmiri fshati, e di që vendi ku kam lindur është ndër vendet shumë të bukurat
tokave shqiptare. Nuk po them më i bukuri, se thon natyrisht vendindja jote ashtu të duket, mirë po është vend shumë i bukur tek pjesa e maleve të Sharrit, dhe shumë natyrë, shumë liri, shumë frymarrje. E mbaj mend vetën që lexoja shumë çfarë më vinte në dorë nga romanet shqip që ishin botuara atëherë, i lexoja, kështu që një femiri e zakonshme e asaj kohe. Ka pas momente apo episode cilat i kujton dhe që mendon kanë ndikuar në atë që je sot? Nuk do të toja epizode, po gjithë qka... Mënyra se si ka qenë jeta. Do me thonë, gjithë qka të bën që të shkosh drejt profesionit që ti e donë. E di që e doja një profesion, e di që e doja të arrija përmes shkollimit, sepse ndryshe janë profesionet në cilat ti nuk shkon në fakultet, e për të vazhduar më tutje, ndryshe janë ato profesione për cilat ti duhet kry shkollë. Dhe e di që unë doja të vazhdoja studimet, kur them doja, ta keni parasysh, në atë fshat ose në atë zonë, në atë vend, nuk ishin të shumë njerëzit që shkonin shkollë atëherë si që janë tani. Pa. Tani të gjithë e ndjekin shkollën, po atëherë ishte diçka që duhet ta kishe objektiv. Sepse jo për çdo kënd ishte mundur shkolla dhe ka qenë vështirësi, jo vetëm aspekti i varfërisë, po dikur edhe mundësia, rrugët, çdo gjë ka qenë shumë herë më e vështirë. Ka patur pasiguri në momentet që qoftë edhe kur u regjistrove në gjuhën letërsi dhe që e shihe jo, veten si. Jo, nuk kam dilema të tilla. Kur vendosi diçka, e di që e kam menduar, e kam stërmenduar shumë herë dhe në përgjithësi nuk mbefasojnë gjërat. Un jam një tip që i mendoj shumë variante dhe varësisht cili variant më ofrohet, e di zgjidhjen, e di cilën rrugë do ta ndjek. Kështu që nuk kam patur dilema. Ne tham, ti ke qenë në disa pozicione në ekran, në gazetari, në tërsi. Fillimisht e ke nisur me lajme, sikurse e the, dhe ka qenë një moment që ndoshta as ti vetë nuk e kishe menduar, apo nuk e doje, po pas të bëhet pjesë integrale e jetës dhe është e pamundur që ta shohësh veten jashtë ekranit. Cili është roli yt i preferuar, nëse mund ta themi kështu, moderator, speaker, së fundmi dhe profesor, siç e thash? Të gjitha mendoj se janë pjesë e imja, se cila e ka vendin e vetë. Tani, nuk e mendoj atëherë të jem lajme, sepse isha shumë i ri. Vetëm 21 vjeç kam filluar të jap lajme. Dhe një 21 vjeçar të jap lajme, të marrat përgjegjësi në një vend si Kosova, ku po rikrijoheshin mediat, ku dëshironin figura më të moshuara apo më të pjekura të ekranit, ishte sfide madhe dhe bare madhe. Prandaj nuk e mendoja që në atë moshën do t'jem të lajmet. Po, lajmet gjithë i mendojnë pas një kohë, po jo direkt dhe punën e parë tek lajmet. Pastaj, kur nuk kam qëndru vetëm tek lajmet? Në vitin 2002, kur në përgjithësi edhe në Shqipëri televizionet ishin në fazën e fillimit, unë kam filluar programin e parë të mëngjesit në një televizion kosovar. Ka qenë Mirëmëngjesi Kosovë, vazhdon të jetë në televizionin publik të Kosovës ai program. Kam qenë aty rreth 8 vjet, pastaj një pauzë, një 2 vjet tjera një program të weekendit e kam pas, dhe për 5 vjet të tjera kam bërë një program të pasdites, si që bëni edhe ju. Pra nuk është që kam qëndruar gjithmonë vetëm në një tim pozicion apo e njëjtë e lajmeve. Po kur nuk i kam lënë lajmet? Këtë do më thënë e kam pas konsistente. Në që kuptim, gjithmonë ke lexuar? Po, gjithmonë kam qenë në lajme në rolin e speakerit. E speakerit. Nuk e shkuptur. Për një periud shkurt kam qenë edhe si redaktor, mirë po nuk është që më pëlqen të ajo pjesë, kështu që më mirë në ekran. Tashmë je pjesë e libros dhe besoj që është një tjetër hap shumë i rëndësishëm në karierën tënde, po pare se të kalojmë aty janë disa dekada punë gazetaria, cilin do të veçoje ti si më të veçantë, në kujtimin më të bukur që ke. E ndan dot se ndonjëherë besoj për çdo kënd është e vështirë, sidomos kur ka shumë vite karrierë. Tani, për mua ka qenë sfiduese që të ndryshoj profilin tim, sepse pavarësisht këtyre programeve që i përmenda, mua më kanë njohur audienca me lajmet. Dhe në qoftë se të njohin si profil lajmesh, është e vështirë të ndryshosh pastaj edhe publiku ta ndryshoi imazhin dhe të ta akceptoj publiku. Un pas 20 vjetësh i bie, tamam 20 vjet, nga viti 2000 në vitin 2020 e ni fillova një projekt që duhet ta ndryshoja profilin tim. Dhe kjo sigurisht ka qenë me shumë rreziqe, sepse ka qenë rreziku që mos të ta akceptoj audienca. Tash
për pyetjen tënde. Po e shijoj më shumë Liberën. Është diçka e re. Po më pëlqen më shumë i angazhuar, e gjej veten më shumë, ndihem më i realizuar, jap më shumë nga vetja. Do të thon ditë pas dite, dy herë në javë e shijoj Liberën dhe po kryefjala ime tash është Libero. Ama përsëri i kam lajmet një herë ose dy herë në javë. I bën një herë ose dy herë, kështu që nuk mund të pyes nëse të mungojnë. Jo, nuk më mungojnë sepse i bëj. I bën. Ama po e shijoj këtë gjithsesi më shumë. Ka histori shumë të bukur, unë besoj që është kthyer në një nga programet që ndiqet edhe për shkak të lirshmërisë që çdo kush ndjen përballë teje për të sjell veten e vet historinë njerëzore që ka gjithë secili që ju përzgjidhni për të qenë aty. Ka histori të cilat ti ke më afër zemrës? Të them drejtën, unë nuk është që e kam realizuar këtë emision në rastësisht, e kam menduar. E kam menduar çfarë ke dhe çfarë mund të bësh, çfarë mund të realizosh, sepse gjithçka kur bën një projekt i duhet i kesh parasysh gjithë faktorët, mundësit buxhetore, stafin, mundësit teknike dhe cila është ajo e cila ti mund të realizosh me atë sa ke. Është epoka e reality TV. Në vendin tonë. Unë nuk mund të bëj një Big Brother, ose nuk kam mundur të bëj një Big Brother, asë nuk mund të bëj një ferma VIP, sepse është një financim shumë i madhë që i takon televizionit, mund të bëhëm pjesë, por nuk është që mund të bëja unë. Dhe unë duhet të bëja një emision që shkon ka reality, pra është një talk show, po shkon drejt reality, sepse shumë personaje që vinë aty, rëfejnë historitë vetat. Në fillim, njerëzve ju është dukur jo interesante, pse po ifton njerëzit dhe po rrëfejnë historitë e veta. Po me kalimin e kohës, njerëzit pikrisht për atë e shikojnë, sepse ju intereson për jetimi. Kur gjë më të fuqishme se sa rrëfimi nuk ka për ne? Lidhja më e fuqishme ndërmjet njerëzve është rrëfimi. Rrëfimi që e bën ti dhe ai që dëgjon. Dhe vazhdimisht, javë pas javë, unë kam njerëz cilët vinë edhe rrëfejnë. Shpesh unë asë nuk i pyes. Dhe me thonë, mundohem që unë t'jam i heshtur, ta luaj rolin e dëgjusit. Dhe ata të shprehen lirshëm dhe më kanë ngarkuar plot herë, emocionalisht. Në të pyesja, se shpesh herë të shumë racional, shumë të ftohtë edhe besoj kjo të bën edhe më profesional, se në njerë ne nuk duhet të jemi të përfshirë momentin që bëjmë biseda, po ka histori që... Janë disa histori që nuk mund të të mos rjedhë loti. Në fillim e di që kam qalë shumë më shpesh edhe që ditësha me vetën, po tani, po jam më iftot, jam më racional, ama nuk është që nuk e përjetoj. Sepse tek e fundit janë përjetimet njerëzve dhe ti ke shumë afer. I një edhe njerëz, naturisht që e merë energjinë e tyre. Personazhe, historia më e dhimshme që ke patur në program dhe që e veçon nga të tjerat? Ka shumë histori, po ja, e kam bërë një intervist më të gjatë me një nën nga Gjakova, është nëna Ferdonie që njihet. Po, e kemi patur në fakt edhe nënë. Ja kanë marë, ja kanë rëmbyer dhe nuk i ka gjetë kur më djemët dhe bashkëshortin. Ishte histori, dhe më thonë, e fort që gjithë e njohim. Po ka pas edhe histori të tjera. Javën e fundit e pata një histori, e pata një zoj që fliste për djalin që i kishte vdekur nga smundja e kancerit dhe ajo për shkak të kësaj ka filluar të merret me diçka që kur nuk është marrë njët. T'ju ndihmoj të gjitha tyre që janë në të njëjtën pozitë apo që e kanë të njëjtën smundje. Si ka ndikuar Libero në jetën tënde, në mënyrën se si ti ishe gjëra, duke dëgjuar kaq shumë histori njerëzore dhe duke qenë afër këtyre personazheve që kanë patur shumë sfida në jetë. Ka patur ndikim apo e ke distancuar disi veten sepse shpeshherë është e pamundur të mbash pesha të tilla, edhe pse kjo është një punë e tillë. Përfshihem, faktikisht unë përfshihem në këto histori, edhe pastaj, edhe pas ekranit. Unë mendoj që duhet ta bëjmë këtë punë dhe e bëjmë me kënaqësi sepse e di që në fund ju ndihmon njerëzve. Qoftë duke rrëfyer ata çlirohen. Nuk janë vetëm këto histori pjesë të Liberos, ti e din, po janë ato të cilat prekin më shumë sepse kanë shumë emocione. Natyrisht ka edhe histori suksesi. Libero vetë emrin e ka Liri. Unë mundohem që ta balancoj të mos jetë gjithmonë me emocione, që të ketë edhe momente
hareje, gëzimi, humori, suksese që njerëzit i shfaqin, pra histori suksesi e gjithçka tjetër. Ama e rëndësishme është që dua nga njerëzit që t'jenë sa më të sinqert. Dhe kam përshtypjen që po, kur vinë të kundë në Libero, janë të sinqert shumica e atyre që vinë dhe bëhen pjesë e emisionit. Para se të kalojmë edhe pak tek aspekti personalet, na tregosh edhe për familjen tënde të bukur, duaj që të bëj një pyetje të fundit, ndoshta për ta kthyer pak nga ana tjetër tek pjesa e Libros. Ka patur personazhe që je penduar, që je ke patur në program, qofshin edhe figura publike? Jo, nuk pendohem, edhe me bo me mi kritiku personazhet që vinë metet shumë hatri. Ka nga ta që ta kam vështirësuar në njerë? Nuk do të, shiko, ka raste kur për arsye ndryshme ta anulojnë momentet e fundit, duhet gjesh zavendësime, po kur bën shumë vite, unë bile ju them stafit, mos u merakosni se ai që duhet jetë do të vi, s'është e rëndësishme kush është, me rëndësi është që të vi dhe tjetë i sinqert me ne. Kështu që personazhet gjithat i dua. Ka raste që merë ndo një personazh që vërtet ta kritikojnë njerëzit, po unë i mbroj, duken sikur po prekin të njerëzit e afër të mit, kështu që gjithi dua. I gjithi do, dhe ndoshta ky është edhe çelësi i suksesit për Libron, që ka ecur mirë gjatë kësaj periudhe që ti po e drejton edhe je i përfshirë siç e the në çdo gjë që bën aty. Kjo nuk të ka bërë që ti jesh më pak prezent në familje, besoj apo jo, pavarësisht se edhe në lajme, dy herë në javë, tani e vërteta është që kjo po të bën të jesh më pak prezent në familje. E vërteta është që më duhet shumë më shumë angazhim dhe përkushtim se më herët, sepse në fazat ndryshme të jetës, njeriu duhet të fokusohet në gjërat ndryshme të cilat të marrin më shumë energji. E vërteta është që prej kur kam filluar Liberon, jam më pak në familje, po nuk do të thotë që s'jam çdo ditë në shtëpi, unë jam çdo mbrëmje në shtëpi, çdo ditë, ama përsëri është më pak. Po këtu ka ndikuar edhe diçka tjetër, se fëmijët kanë filluar të rriten, tash vajza i bën 18 vjet, djali 16 dhe edhe po deshet të rrishti me ta, ata dalin me shokët e vet. Domethënë është periudhë normale, mbetet në fund vetë goca e vogël që rrin më shumë në shtëpi me neve. Ti vetë si e ke patur marrëdhënien me ta? Pra punat ka ka bërë të jesh afër, e ke patur mundësinë të jesh prezent në çdo etapë të jetës tyre, apo ke pengje për cilat shpeshherë e kritikon disi veten që ke humbur disa aspekte? Nuk kam diçka të tillë, e di është një pyetje që e pyes veten, a jam okay, po nuk kam pengje, sepse në çdo fest, në çdo moment tyre, unë jam aty. Çdo ditë lindje, çdo fest shkolle, gjithmonë jam atje, dhe në qoftë se duhet shkoj 5 minutat e fundit, shkoj, po marr pjesë. Kjo është e rëndësishme. Besoj është një mbështetje shumë e madhe dhe bashkëshortja jote, e cila ka qenë modele në mos gaboj? Në fillimet e reta, si jeni njohur me njëri tjetrin, se këto janë pyetje personale për cilat shpeshherë je ti që i bën, po nuk e di si është përgjigjet, flasësh për jetën tënde. Ka një histori. Ne jemi takuar shumë tri. Do të thonë, unë kam qenë ndoshta 24 vjeç, ajo ka qenë pa i mbush 20 vjeç, dhe po bën 22 vjet që jemi bashkë. Njëri tjetrin. Jemi njohur rastësisht në një kafeteri, unë me një shok. Ajo ishte me një shoqe që ne e njihnim, dhe aty filloi biseda, kontaktet, njohja, po që atëherë jemi bashkë, janë bërë 20 e sa vjet, kemi kaluar në për shumë etapat jetës. Ajo nuk është pjesë e medias, besoj sot, ka tjetër profesion? Jo, është profesion krejtësisht tjetër, dhe nuk dëshiron të jetë në për media, disa herë kam marrë në për intervista, i kemi bë bashkë, po nuk është që pëlqen shumë edhe së fundmi nuk kemi pas në një intervist bashkë. Ajo ka qënë dakord, besoj për gjitha zgjedhjet që ke bërë qoftë për televizionin, por edhe për këtë aspektin politikë, se ti ke qënë, ke provuar të jesh dhe në politikë. Në fakt, ka qenë dakord, është dakord, dhe ka qenë gjithmonë mbështetje në idetë e mia, për aq sa ka mundur dhe aq sa ka pasur mundësi. Ama bara kryesore i ka mbetur së fundmi të merret me fëmijët dhe shtëpinë. Ti nga ana tjetër si e sheh veten në politikë? Pra, ke pas mundësinë ta provosh, ta shohësh, edhe kur e sheh nga jashtë ashta duket ndryshe, po kur je pjesë. Unë kam kuptuar që sisha për atë punë. Po e fajsoj veten për të mos i fajsuar tjerët, dhe nuk është që mbetet pik, e kam heq atë peng, e kam provuar me qëllimin më të mirë kam hyrë, me qëllimin
më pozitiv kam hyrë për të kontribuar, por skena politike në të dy anët është kogja e vrasht dhe është e vështirë të hysh me ide dhe qëllime të çfarë kam unë. Dhe sidomos në botën e egër që është, që është politika. Kam betur diçka tjetër pa provuar dhe që e ke synim? Unë nuk e di. Nuk e di çfarë më sjell jeta, po provoj, jam i hapur për eksperienca. Kështu që mendohem njëherë, po. Shkojmë tutje. Falenderoj shumë Rësul që ishe me ne, ishte shumë kënaqësi të kishim në vizionin e partitës. Kënaqësi që isha tek ju, faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësi që u takuam, sepse ne kemi komunikuar përmes rrjeteve sociale. I kam ndjek gjithmonë në fakt, gjitha hapat televiziv që keni patur si gazetar dhe gjithmonë me shumë kënaqësi. Unë të falenderoj shumë, ishte shumë kënaqësi edhe për mua të kishe. Kënaqësi edhe shumë komplimente edhe për ty. Faleminderit. Ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak.